Nelson Mandela udhëheqë si luftës kundër apartheidit dhe presidenti i parë mençuri i Afrikës së Jugut ftiq në moshën 95 vjeçare. Mandela kaloi 27 vjet në burg duke vuajtur dënimin për rolin e tij për të dhënë fund sundimit të paketës së bardhë dhe diskriminimit kundër zezakëve në Afrikën e Jugut. Pas lirimit, ai u shëndrua në një simbol të paqes dhe ripajtimit dhe u nderua me çmimin Nobel të paqes në vitin 1993. Një vit më pas ai u bë presidenti i Afrikës së Jugut. Presidenti i Afrikës së Jugut, Jacob Zuma, njoftoi vdekjen e simbolit të luftës kundër apartheidit në një fjalim solemn që përcoi val keqardhjet në të gjithë botën. Ai do të mbetej në kujtesën e njerëzve si udhëheqësi që drejtoi lëvizjen kundër regjimit racist dhe u vë në krye të një vendi të rilindur, energjik e demokratik që sot njihet si toka e ylberit. Lajmi i vdekjes nuk ishte krejt i papritur. Pasi Mandela ka pasur probleme të shumta shëndetësore gjatë këtij viti, si dhe duke pasur parasysh jetën e rëndë stresuese që kishte kaluar, udhëheqësi 95 vjeçar. Megjithëse shërbeu vetëm për një mandat si president, ai do të kujtohet për betejën që udhëhoqi, për rolin e tij si aktivist, drejtues, mbështetje dhe simbol paqeje. Detyra e rëndë për të informuar vendin për vdekjen e Mandelës, i ra presidentit Jacob Zuma, një udhëheqës i njohur për humor të mirë dhe natyrë të arreshme, i cili nuk e fshinte dot thimbjen për humbjen e atij që shumë afrikanë jugor e konsiderojnë si babai i kombit.